Rruga e cila të çon në Lena Bregas deri në qendër të saj, që më pas të lidh me malin e Dajtit, afro 6 kilometra, është e dëmtuar plotësisht. Punimet e ujësillës kanalizimeve që kanë nisur muaj më parë janë kthyer në një shqetësim serioz. Punojësit erdhën këtu, hapën gropat, i mbushën me zhavor dhe ikën. E sa herë bieshi, rruga mbushet me pelgje. Tymi na mbyti. Tashti filloi lagështia, na mbyte lagështia. Gropat, njerë makinat. Unë kam makinë, shpje nuk dal me makinë, vetëm për gropat e makinës. Ata që jetojnë këtu e që kalojnë çdo ditë në të, theksojnë edhe mungesën e sigurisë. Këtu po bëhet nami, kanë mujtëtar që e kanë hapë dhe nuk po marrin asnjë masë për me stabilizuar pak të në zonën. I shmangësh gropës shkon i bi tjetri, tu rrugët e ngushta janë, njërzit s'kan ka kalojnë, makinat bën me i vjallë gjithë shka është katraur. Ndërsa për këmbësorët, s'ka asnjë milimetër trotuar. Për shqetësimet math nuk ka ku të verme, si për makinat edhe e për ne këmbësorët. Plus asaj që ne s'kemi astortuar në këtë rrugë, si që qikoni. Banorët kanë apeluar që autoritetet të përmbushin detyrimet ligjore për të ofruar shërbimin më minimal, atë të qarkullimit rrugor. Edhe unë punoj merë me diçka, por kur merë lek du të ambyllish, e bore domin të pak të në rikuperoje, jo të lesh ashtu si varë. Kjo është amam se një grope hapur, e ke len tjetin e ke futin 10 dhe se ke mbuluar akon. Më keq me ku do verë.